Maturantës e dursit dëshirojnë të studiojnë në qytetin e tyre. Pjesa më e madhe ka plotësuar në formularin A2 programet studimi që i përkasin Universitetit të Dursit. Agencia Komtare Provimeve ka publikuar librin e transparentës për maturantës që kam plotësuar formularin A2. Në durës, 74% e maturantëve e kam plotësuar këtë formular, dërsa në pjesën tjetër përfshjeta ajo kategori që nuk dëshiron të vjoj studimet, që dëshiron të studioj jashtë ose në Universitetit private. Programin studimit më i shpesht duke që është a i drejtsis në durës, ku 24% e maturantëve e ka listuar në njërë nga 10 preferencat e tyre. Pas drejtësis, programi administrim biznesi në durës është i kërkuar në 20% të rasteve. Edhepse në shumicet e preferencave kërësojnë degët e durësit, si zjedit e parë të këshu maturantë mbetë dëshira për studuar në Tiran, ku si program e studimi më të lakmuara janë drejtësia, administrim biznesi dhe mjekësia e përgjithshme. Në libër në preferencave, gjdo maturant me anë të barkodit të ti, mund të shikoj të listuara me sataren dhe notat e marra në provimet e maturës, djetë preferenca e plëcuara, si dhe pikët për kace për si cilën preferencë. Maturantët duhet të konsultohen me libër në transparencës për të kontroluar në rast se kando një pasakësi, ku afati i fundit për koriqimin e tyre është data 21 gusht. Kuotat e miratura nga qeveria për këtë vit akademik për studiuar në universitetet publike janë sa gjysma e numrit të maturantëve. Këtë të thotë që shumë maturantë këtë vit mund të mbeten pa të drejtë studimin në universitetet publike.